Shqiptarët janë para kësaj këtij fakti, para kësaj alternative. Do zgjedhin të vinë në pushtet me Sali Berishën, që është i refuzuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe Shqipëria, nëse Berisha vjen, të rrezikojë të dalin nga NATO, sepse NATO ndihet kush e drejton. E drejton Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e drejton Perëndimin, ndaj quhet Euroatlantik. Dhe, po sepse, shiko, kush është nën grata, nuk është nën grata thjesht një titull. Ai përfaqëson diçka. Të shkon shumë larg sepse ja zgjedhjet vendore, ku qytetarët do të zgjedhin midis Belit Kolliçit, Erjon Veliajt, Roland Bekos, Laila Përnaskës e tjerë. Dhe nuk besoj se asnjë nga zyrtarët e lartë mund të thotë që nëse fiton Belin Kolliçi, Shqipëria do dal nga NATO. Jo, ju keni bë ndërhyrjen e dur dhe ju falenderoj për këtë gjë, sepse më kujtuat që Erjon Velia dhe Belin Kolliçi janë thjesht dy çirakët e ustallarëve të mëdhenj. Pra, po ta vesh rreti dhe të tre këta e trajtojnë kur thënë këta tre, Edi Rama, Sali Berisha, Ilir Meta, që unë nuk i ndaj. Po ta vesh rreti nëse më ke ndjekur ndonjëherë. Ndjes si s'ka marrur në emisionet e tua se gjithmonë ka rënë të kam ndjekur gjithmonë të dudushi, kështu që. Por e vërteta është që kam pas dëshirë të vija në emisionet e tua, por duhet të them këtë që të tre këta kanë një marrëveshje, cila është marrëveshja e tyre? Marrëveshja e tyre është që ta dominojnë skenën politike shqiptare dhe të vendosin këta, mos lejojnë hyrjen e operatorëve të rinj. Unë mendoj që Belin Kolliçi, ajo është zgjedhje e tij, ai e di vet. Por mendoj që nuk ka bërë zgjedhjen e duhur, nuk ka qenë koha për të kandiduar Belindin në këto zgjedhje, sepse përfaqëson non gratëm dhe Berisha në vetvete është përfaqëson anti-amerikanizmin. Edhe ka ngritur shumë frymën anti-amerikane në Shqipëri. E kanë ngritur shumë mbështetësit e tij, militantët, sepse militantët sipas Le Bon është një filozof francez, ai thotë që nuk militant nuk mendojnë me trurin e tyre, mendojnë me trurin e udhëhecit. Pra me ata nuk ka arsye racionale, me cilët ti mund të komunikosh dhe ti bindesh. Ata binden ose ndrojnë rrugë vetëm kur shkojnë nga dështimi në dështim dhe braktisin vetë udhëhecin e tyre tek i cili kanë lidhur të gjithë sensorët e mendimit të tyre. Në këto kushte, Belindi është futur gabim aty. Dhe Belindi është thjesht çiraku i dy ustallarëve. Nëse Erjoni ka vetëm një, dhe Edi Rama i kërkon Erjonit të zbatojë të gjitha porositë që ka Edi Rama, dhe të gjitha koshiencët dhe subkoshiencën e Edi Ramës, qoftë kjo edhe si parim estetik mbi Tiranën, Erjon Velia ka zbatuar. I kërkohet Erjon Velis të prishë teatrin, e prishaj. I kërkohet Erjon Velis ta shkeli moratoriumin që premtoi në 2015 një do vendoste mbi ndërtimet, pra ndalimin e ndërtimeve, betonizimin e Tiranës në favor të hapësirave të gjelbra për të përmirësuar cilësinë e jetës së qytetarëve, edhe këtë shkeli, se ja kërkoi shefi vet. Ju kërkua Erjon Velis që ta kthej Tiranën levatriçe, duke ushtruar dhunë dhe presion mbi qytetarët, duke i mbajtur qytetarët në stresin e pasigurisë së pronës së tyre, që nga momenti në moment mund të vi ose banditi të djegi pronën nëse ti s'largohesh vetë dhe s'bie dakord për përqindjen që ti jep ai, ose do të vi shteti pastaj të shpronësoj me një çmim qesharak dhe me çmimin e tregut dhe të futë në pasigurinë e jetës, pra ta merr investimin të jetës. Pse ka punuar shqiptarët ndër shekuj? Kam punuar për një banesë se ju ka munguar ajo, nuk e kam pas. Dhe tani ndjen të pasigurt. Tani. Po. Dhe fundit. Këta dy zotrin janë thjesht ustallar të tyre. Po ta shikosh pak fushatën që bën Belindi dhe Erjoni, janë imitime të njëri tjetrit. Janë plotësues të njëri tjetrit. Kam përshtypjen që Belindi është pak imitues i stilit Erjon Velis, ka dalë nga stili i djath konservatorit bërit fushatës dhe është futur në një stil të majt, në një stil bling blang i thonë në Francë, domethënë. Bling bling dhe është një stil domethënë i cili është soft nga njëra anë, por nga ana tjetër nuk na jep asgjë të re.